Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'ju prezantoj tashmë me të ftuarën time të radhës, është Shirla Preni. Mirëdita Shirla, mirë se erdhe. Faleminderit për kënaqësi të kem në studio. Shirla është koordinatore projektesh pranë organizatës së Bashku. Është një organizatë që prej më se 10 vitesh ose përafërsisht 10 vitesh kujdeset për personat me aftësi të kufizuara. Personat me aftësi ndryshe, në fakt, Shirla, unë vetë, po edhe shumë kolegë të mi të medias, ose dhe thjeshtë qytetarët e thjeshtë në gjuhën dhe jargonin e përditshëm, e kanë shpeshherë të vështirë të përzgjedhin fjalët e duhura edhe mënyrën se si duhet të drejtohen ose të etiketojnë, megjithëse është një term që nuk më pëlqen, personat me aftësi të kufizuara. Dikur, ishte ok të përdori këtë term, më pas sugjerohe të përdore termi personat me aftësi ndryshe, i cili gjithashtu nëse nuk gaboj, nuk është më një term korrekt. Do të në ndimosh ta qertësojmë bashk. Përsa i përket të termit aftësi e kufizuar, është termi i cili përdoret në legjislacionin shqiptar, dhe mund të themi se është termi më i mirë i mundshëm aktualisht për të përdorur. Përsa i përket termit aftësi ndryshe apo aftësi të veçanta, nuk përbëjnë terminologi të duhur, parësi personat me aftësi të kufizuar nuk kanë aftësi të veçanta, apo nuk kemi pse të përdorim ndryshe. Po, aftësi ndryshe, sepse nuk kanë aftësi ndryshe nga ne, personat e tjerë. Përse është shumë e rëndësishme që ky mesazh të vi pikërisht nga media? Pse është e nevojshme që pikërisht media të përzgjedhë fjalët e duhura për të dhënë, le të themi, formulën që më pas ta përdorin edhe qytetarët? Atëherë, duke parë median si pikë kyçe për të informuar individët, për të patur një opinion publik të duhur, dhe për t'i parë personat me aftësi të kufizuar si pjesë e trajtave të larmishme njerëzore. Dhe nga sa ju mund të keni observuar, mund të keni vëzhguar, duke monitoruar median. Kur flasim për media, nuk i referohemi vetëm ekraneve, vetëm medias audiovizive, por edhe medias së shkruar. Çfarë lloj gabimesh keni vënë re në përdorimin e terminologjisë? Kemi vënë shumë gabime. Ose fjalë të papërshtatshme. Po, fjalë të papërshtatshme, me terminologji jo korrekte. Për shembull, në media, shpesh herë personat me aftësi të kufizuar nuk etiketohen si persona, por thjesht etiketohen duke i vënë etiketë aftësinë e kufizuar. Një rast konkret, autiku. Ai është person mbi të gjitha, më pas vjen aftësia e kufizuar. Ose të verb, i verbër, është një person, mbi të gjitha, pastaj vjen aftësia e kufizuar. Ekzistojnë shumë problematika që në mënyrën e të intervistuarit personit me aftësi të kufizuar, shpeshherë këta individ shihen si personat të cilët janë ose superheronj, ose shihen në modelin bamirës, pra duke pasur mëshirë ndaj tyre, shpeshherë dëgjojmë është i dënuar të qëndrojë në karrige me rrota, ndërkohë që thjesht ai është një person i cili është përdorues i karrigeve me rrota. Pra kjo do të ishte një terminologji ose mënyrë e gabuar për të përshkruar ose për të folur për një person në një karrige me rrota. Edhe nëse le të themi ndjesia që do të shkaktoj gazetari tek teleshikuesi është ajo e një impakti të fortë. Po. Duhet jemi më të kujdesshëm me fjalët që përzgjedhim. Ndërkohë, Shirla, dim që në harkun kohor të shumë dekadave, historia i ka trajtuar në mënyrë të ndryshme, sigurisht konforme dhe kohëve historike të caktuara këta persona. Mund të bësh një le të themi përmbledhje të mënyrës se si ka ndryshuar terminologjia? Atëherë, terminologjia patjetër që ka evoluar, së pari personat me aftësi të kufizuar janë parë nga modeli mjekësor, pra janë parë thjesht si pacient, cilët janë të sëmur dhe në një kohë më të hershme. Po, një kohë më të hershme dhe thjesht shihen si pacient të cilët kanë nevojë për trajtim.
Gjithashtu janë personat me aftësi të kufizuar her pas here në media janë parë edhe nga modeli i bamirësisë ku ata meritojnë të mëshirohen. Aktualisht përdoren dy modele, të cilat janë dy qasje. Faktikisht është qasja modeli i bazuar në drejtat e njerëzit, si edhe modeli social. Modeli social është modeli i cili e vë theksin tek shoqëria dhe problemi qëndron tek shoqëria dhe jo tek personat me aftësi të kufizuar. Ky është një model i krijuar nga vetë personat me aftësi të kufizuar, të cilët kanë dashur të ngrejnë zërin për të drejtat e tyre. Gjithashtu, kemi dhe modelin të bazuar në të drejtat e njeriu, të cili është modeli dhe më korrekt për të përdorur, ku të gjithë individet kanë të drejta të barabarta, dëmtimi i personave me aftësi të kufizuar nuk shihet si justifikim, dhe personat me aftësi të kufizuar shihen si pjesë e shoqërisë, pjesë e trajtave të larmishme të shoqërisë. Ndërkohë, cila do të ishte një mënyrë e duhur për të fuqizuar këta persona në mënyrën se si ne flasim për ta? Mënyra e duhur për t'i fuqizuar këta persona është mënyra e të raportuarit korrekt, siç ne themi, përdorimi i terminologjisë së duhur korrekte, duke i parë ata persona si të gjithë individët e tjerë, siç e thash dhe më sipër e theksoj, janë pjesë e trajtave të larmishme njerëzore dhe duhet respektuar si të gjithë individët e tjerë. Ne themi që jemi duke u fokusuar vetëm tek mënyra se si raportojnë mediat kundrejt këtyre personave ose si përshkruajnë ato, po nëse zbresim më pas tek qytetarët edhe në terren, besoj që situata bëhet edhe më e vështirë. Cilat janë në këtë hapësirë, në këtë mjedis tonin në Shqipëri, gabimet që qytetarët bëjnë? Është shumë e vështirë faktikisht për të përcaktuar gabime, por mund të them që gabimet vijnë nga mos informimi. Prandaj dhe ne kemi krijuar një manual në cilin jo vetëm gazetarët apo personat të cilët merren me raportim, por edhe qytetarët të informohen mbi terminologjinë e duhur dhe korrekte për personat me aftësi të kufizuar, për mënyrën se si mund të drejtohemi atyre. Bëhet fjalë për këtë manual që mbaj në dorë, që në fakt quhet broshur për raportimin e medias mbi personat me aftësi të kufizuar, sigurisht që nuk është vetëm për median, edhe pse mban këtë titull. Ju ja sugjeroni ndoshta cilës studentëve të gazetarisë, të gjithë. Është për të gjithë, është mjaft lehtë i aksesueshëm, mund të gjehet edhe në internet. Edhe është shumë i thjeshtë për të kuptuar edhe ndihmon shumë në mënyrën e të raportuarit apo dhe të komunikuarit. Tash në hyrje që janë pothuajse 10 vjet që tashmë organizata juaj së bashku kujdeset pikërisht për këtë grup social. Çfarë keni vënë në re në këto vite eksperiencë dhe përvojë në vendin tonë? Çfarë ka ndryshuar, çfarë është ende e vështirë për të transformuar? Në fillim, me thënë të drejtën, ka qenë shumë e vështirë për personat të organizatës me aftësi të kufizuar që t'jenë shëmbuj për personat të tjerë, por me kalimin e viteve, këta persona kanë qenë shëmbuj për personat të tjerë në mënyrë që t'jenë aktiv në shoqëri, t'jenë pjesë e shoqërisë. Dhe çfarë mbetet ende për të ndryshuar? Ka shumë punë për të bërë, ka punë si në çështje terminologjike, por ka edhe punë aksesueshmëri, ka punë nga më të ndryshmet. E kuptoj. Kështu që duke nisur secili nga vetja, edhe duke nisur ndoshta pikërisht me fjalët që zgjedhim të themi, sepse ne e kemi në gjuhën shqipe që fjala është ndonjëherë më e rëndë se plumbi dhe shpeshherë ndoshta edhe pa dashur, duke mos qenë të kujdesshëm ndaj përzgjedhjes fjalëve, mund të lëndojmë një person caktuar. Unë falenderoj Shirela Prene që ishe në studio me ne sot. Faleminderit. Është e rëndësishme që t'i bijem këtyre këmbanave dhe t'i japim sugjerimet e duhura. Kënaqësi mirë. Duke falenderuar Shirlën ndërkohë, do t'ju lëm me një tjetër material që gazetarët tan kanë përgatitur për ju. Mos u largoni.